Komisioni Komunal Zgjedhor po bën përgatitjet përfundimtare për zgjedhjet lokale dhe fushatën një mujore, e cila do t'i paraprijë këtyre zgjedhjeve. Shaban Regja, kryetari këtij komisioni në Ferizaj, tha se aktualisht po punohet në regjistrimin e stafit civil teknik, që do të punojë në ditën e zgjedhjeve, si dhe në regjistrimin e personave me nevoja të veçanta. Unë konsideroj që rregulla zgjedhore nuk ka rregulla të reja të miratura, mirë po vetëm ndryshon mënyra votimit, sepse në zgjedhjet e kaluara kemi pas votimin një subjekt dhe 5 kandidat, do të thotë një vot preferenciale, ndërsa në këto zgjedhje kemi një kandidat një vot. Sa i përket pastrimit të listave të votuesve, Regja njoftoi se kjo është kompetencë e nivelit të qendror. Pastrimi i listave është kompetencë e nivelit qendror e Ministrisë Punës së Brendshme, i cili sipas njoftimeve që kemi ne edhe zyrtare, ka bon pastrimin e 33.000 personave të cilët janë kanë në listë si të vdekur. Do të thotë, kjo është pastrimi që është bërë gjatë tërë vitit. Në Komisionin Komunal Zgjedhor, njoftuan se në këto zgjedhje lokale, Ferizajt do t'i shtohen edhe 5 qendra të reja votimi.